ushan me ramën për rakin. Dash Shehi kapetmat me gotë në duar. Kreu i LZK-s Dashamir Shehi është padyshim një nga politikanët më popullor në vend dhe që pëlqehet pavarësisht ndasive politike. Jo pak herë, Shehi ka qenë në qendër të akuzave nga kryeministri Rama, i cili kujton kreu të LZK-s faktin që hera herës konsumon ndonjë gotë raki, fakt të cilin vetë Dashi nuk e ka mohuar asnjëherë. Por ndryshe nga Rama, Shehi thotë se më shumë rëndësi se kokaina apo rakia, ka vendi dhe ekonomia e rënuar e shqiptarve. Në kuadër të këtij debati ka qenë një foto e postuar nga ana e aktivistes Elona Çastli, ku Dashamir Shehi shihet duke konsumuar një gotë verë të bardhë në ambientet përpara teatrit kombëtar, kauzës për mbrojtjen e të cilit i ka qëndruar tashmë prej muajsh edhe Shehi. Në ndryshim nga Rama, Shehi jo vetëm që është pro teatrit kombëtar, por nuk e ka problem as të pranoj se një gotë alkohol mes miqsh nuk është ndaluar.